Zyrtar të Euleksit përfaqësu e si special i bashkimit evropian dhe zyrtar të lartë të gjytsorit të Kosovës, duke përfshirë ministrin e drejtësis Hajredin Kuqi, kam pasur në plan që të mbajnë bledhje në bordit të përbashkët për sundimin e ligjit për të rishikuar progresin dhe forcuar qasje në përbashkët për sundimin e ligjit në Kosovë. Por kjo është shtyër për shkak të deklaratës e Ministrit të drejtësis Hajredin Kuqi dhe në mbrëm në emisionin Republika në Tribuna Channel. Pra, ka ndodh, ose ndodhë, që në batë në burg, por, me... por, por nga kush? E nga... Ka prokurorë dhe gjyshtarë të Euleksit. Euleksit, po. Nga ta që s'jelë në standartë në Kosovë, Ngo. po? Apo për shqivni? Po të si të tët... mundod, pro kjo? E, shikoni, unë nuk du të dërhinë rastin konkretës që Ministri Drejësis e ndë. Mos me që Ministri Drejësis, kësha full më shumë. Por nuk ka askun akgjukim që mund tjetë përprova. Nuk ka kërkund bo që mund të vrasje po identifiku personet dhe po konstatu që ka ndullë ngaj. Dhe po ashtu gjikata apelit, me që të ta mërë vendimin korekt, në nuk dërhim vendimin të gjikatave. Por ne duhet të kemë dy, dy qështit e qarta. Në qështari vendos, në basë ligjit, provave dhe bindje se ti të lirë. Por qështari ka dhe një obligim, duhet ta bindje dhe opinionin publik. Për kjo parimi publicitetit, ti bindje dhe qytetarit se veprimi, vendimi ti është i drejtë. trejtë. Këtë rrasë dyshoj që edhe armicët e zotë i janë bindë Ule, me këta gjukim, se një momisht e ti. Unë së për lidhë me e <clears throat> me konkret, po për presa e sa gazeta, për po e them si jurist, ashtë jo si Ministri Drejësit, bukur absurd është të e rast. E u likë si thotë se mbrëm në një, një intervjist televizive, Ministri i Drejtësis Hajredin Kuqi ka dhënë mendimin e ti lidhur me meritat e një rasti penal të profilit të lartë në gjukatën e apelit dhe ka vënë në pyetje vendimin të cilin e kanë marë gjyshtarët në gjukatën themelore në Prishtinë. Euliksi thekson se deklaratat i tila mund të perceptohen si friksim dhe ndërhyrje politike. Autoritetet e Kosovës duhet të sigurojnë që gjithësori të gëzojnë bështetjen e duhur për të gjykuar në një mjedis të paanshëm, pas kësaj deklaratet të Ministrit të Drejtosis, takimi i sotëm i bordit të përbashkët për sundimin e ligjit, shtyhet për një datë tjetër, thuet në njoftimin e uleksit. Ndërka që Ministri i Drejtosis Hajredin Kuqi pas reagimit të Euleksit ka thënë se deklarata e ti është keq kuptuar, duke shtuar se bashkëpunimi me Euleksin do të vazhdoj si kurse ka qenë gjithmon. A i ka bërtë ditur se ka biseduar me shefin e Euleksit dhe e kanë sësharuar këtë qështje.